Apunon sa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah was salatu was salam ala rasulillah. Vazdojmë me derset mbas një vakti gjatë tash në këtu ta thon për ato në YouTube. Pat një defekt. Do va kallëzojmë në këtë movie sikur si jemi serioz kështu. Pat një defekt në kamerë. Ne gjajti gjysore mbajtëm dersin, tash do e matëpim fillim, veç audhu billajnë e matëpim fillim. Ato kërkova falje, pse i na vënu se në kalzova, gjamija o të urenovu, atë të thom një. Me këtep i mbajmë derset të kati i dytë, të adini. Edhe vazhdojmë me derset Riyadu Salihin. E në një të lezu ajetin, nuk du mërzit, jo, dhe vazhdoj drejt shkurt ajetin. Inna Allah je muru bil adli, Allah urdhron me drejtësi, wali ihsan me pun të mira, dhe i ta i dhil kurba ti jepni, do me thënë të afërmve, të ndihmoni. Këto treja na urdhron të uajen ha, na ndalon të anil fasha nga pun të fliqura, si imoraliteti, wal munkeri. Harame që i ka falë Allahu që i ka ndëbo ndalesat, wel bëgji dhe kundështimin ndaj autoritetit. Tham, ja i dhukum, ju këshilon këshu Allahu, lale kum të dhe kerun, shpresohet se ju të mirni, mësim tham. Adlin e tregum që ka ishte, ta gjish rrugën e drejt, mos e te projsh asandej askëndej. Kjo bëhështë edhe në akide, në bindje, dhe në pun, në vepra. Mirë. E dyta, ihsan, pi këtu dhe vazhdojshim, ihsan, bësh të mira, qka do thot, pasi ta kesh gjet atë rrugë mesatare, atë rrugë të drejt, aty të vazhdojsh bësh pun të mira, sa ma tepër, këtu s'ka problem më. E këtë ati si mund ta kuptojmë. Këtë mund ta kuptojmë këshu. Hazreti Aliu, radiallahu ta'ala anhu, e pyet pejgamberin alesinam, qka të mendoj kur them, ihdina siratal mustekim. Ja Rabin na udhëzon neve në rrugë të drejtë. Çka të mendojnë këtë moment kur thuhet rruga e drejtë? Sot pejgamberi alayhiselam para mendojnë një rrugë të hollë, gjatë që kështu, drejtë e natë pasni pengesë. Hec aty sa të mundesh. Që kështu edhe këtu, ihsan, bësh punë të mira, e gjetëm atë rrugën mesatare, asa ndeja së këndisë, ka të dianët para mendojnë shejtani do të na devjoje. Shpëtove nga shejtani, mos si me qenë gjennet. Në gjennet nuk mund të thuj që e muet të probe, ma ka dalë mund garinë qëmë se dhe vrejtër. Ska të vrejtë me në gjennet, apo? Ka dalë se ku e di mund të ndodhe diqka, dhe një infrakt, dhe një se, ska asa jo. Nuk e isë mund të aspi sheqerit. Ska problem. E qashtu e gjete rrugën e drejtë, këtu mo bënd të mira, sa të dush, nuk mund të pengujsh njeri unë, apo? Për shumë hyne në medrese për të bo hoqë, e mom co shumë se dhe të lanë mentë. Jo, ska. Aty në shkenca qera po mund të të lanë, se pa bismillah i fillojsh mësimet aty. E në lezysh njerës që s'kanë marë gusëll asë njerë në jetë. Ate pejgamberi a.s. nuk mund të të lanë mend. Aty vrapo sa të mundish. Sa të dushë nga rinë, prap një Ebu Hanife së ndë e mbrish. A kupton? He, ihsani vjen që kjo. Ta te prësh sa ma te për pasi ta kesh gjithë këtë rrugën e drejtë. Dhe kjo, bihase bil kemije vel kefije, dhe kjo, jo në krajt viti ta bësh këtë punë, po me kemjet, kemjet i vin kuantitet, me sasi, më thamë, 5 vakët namaz dhe falish, ose hoxha sa të ka thanë, qash dëmësojsh, Ramazan, 30 ditë dëmbajsh, jo 20, 30 është, well, kejfie edhe me kualitet këto di bësh. Në më thanë, Allahu Teala nuk nga ka thanë, neve, mbajnë një qatë e një Ramazan, si të dojnë dva bëj kabul, se të ne, egziston për fatë kesh kjo bindje, falet në karike pa pas nevoj, abe se Allah i ma bon kabul. Nuk ka ashtu Allah i ma bon kabul. Pse ka kryu Allahu Teala hoxhalar? Pse e kryu i këtë fik? Pse çajtën njerëzit tru për ti mësu këto mesele? Duhet ta pysish. Aty e kjo obligim të pysish, ma pa ta falish që ta bësh me kvalitet atë pun që e bësh. Si thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, ihsan, çka është? Ti bësh ibadet Allahu si kur je duke e parë. E nëse nuk e shofish, ta dish se ai është tu, të pa ty. E kur e dish se Allahu të shef, nuk ndalesh në punë të mira. Non stop dhe dush të bësh punë të mira. Mirë. Atër shkurtimisht, thot, Fakhrur Razi këtu i ka. Thot, shkurtimisht, edhe një ta bëjmë një përsëritje. Drejtësia, çka ishte? Ta gjesh atë sasin obligative që e ke morë, e ke ta gjesh atë rrugën e mesme. E ihsan, çka është? Pasi e ke gjetë atë rrugë të mesme, çtojsh sa më shumë vepra të mira. Kjo vlen edhe për ne, xhamat. Që këtu e shoh unë,
Do shte në të vetja, të është se njeri adin, zakonisht o qorë për veti, i shef mangësit e qerve, ama, për shumë, e uzonë Allahu Teala, filon të fale namaz, arin deri diku, e në thot e, qaq për i mirëve, unë qaq, për nuk të sëndërish qaq, ta di se dhe shkysh për të posh. Mahmud Efendia thot, kjo fe është që këshu, para me ndo se jemi një kodër shumë të madhe, dhe e tu e shty një shkëmbë, e shtysh, e shtysh, lodhesh, kuptohet, që këshu është shembulli i dynjas, çdo ditë duhet ta shtysh pak veten tënde, hajde, zgjohu sa bajnë ta falish, hajde, lene pak punën pa usë, duhet drekën ta falish, hajde, i qindia, sa ke ardhë pipune i lodhët, fali i qindin, hajde, erdhë vakti i dersit, shkom sot diçka për feshif, këtë duhet ta shtysh atë shkëmbë, thot Mahmud Efendia, rahmetullahi alehi, në këtë fe, njëci, me lishu pak, me lishu durët pushysh, si dhe të mare te posha i shkambi, që ashtu është edhe feja islame. Me njerë të merë shejtani te posh. Në kur e shojsh ti ma para falqe, namaz nate, ta së nëzgjosh sa bajnë ta falish. Që ashtu është, për qatë, atë ka uzu Allahu, hec be vla, hiq mos unë dalë, hec, ama që ajo të në edhin, 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet, rëp, ama gjemat tash unë në gjoj, njeri kishte mjekër ndoshta sa une, edhe na tregon të ders kudo që t'jemi, tash u mbaj kanë fëmijëve, matrive ders, se si pijet kokaina, estaghfirullah, e po shif, i lishoj durët dhe kun pushoj, e na ju e murë të posh. Ama në qonë njën të posh, alis, në fund. Mirë, ihsan ishte kjo, dhe treta, u ita i dhil kurba. E këto të mirat, nuk duhet të jenë vetëm rob edhe Allah, namaz, ibadet, dhikër, e këshu me rath, po duhet të jenë rob Allah edhe rob qërë, rrethi ati. E kujt mund t'i bësht mira matë mdhaja, që dhe t'i quje Allah si se vape matë mdhaja, u ita i dhil kurba. Akrabave t'i dalish zot. Ka dhe kush, s'ka, se ka gjendjen ekonomike mirë, ti t'i rish të ndihmojsh. Dhe kush tjetër, ko ishin për shembull e ka. Ekonomikisht t'i ndihmojsh. Ose nasihatet t'i japish, shpirtnisht pak t'a rujsh. Kërkon xhamat, kërkon, nuk jemi krejt në rrugt të Allahut. Kërkon ndoshta fqinju i parë, kërkon nasihatet për ti, apo ti se dish. Ndoshta për ditë kur shef ty ai shumë mendon, me kanë bet ndalet kë unë e shoh kish kon për ditë në xhami. Me kanë të ndalet pak vetëm kallëzohet dhe nisë. Ndoshta aty vjen bare ty të konsultohet, po në ty të vjen bare ti ti përzihesh, a më thos se ki pale. Jo, të dy të njëjtin mendim e keni. Ti qanë zemra, me kanë bëhën ti foli pak beta, lanë e betë në letat, qka pina, po qka përdorë. Ty të shkonë ndërmenta, jo, ati shkonë ndërmenta, me kanë kitë ndalet mutë të në folit, asë njani nuk folen, edhe vazhdojnë qashtu situata. Mirë, këto ishin tre gjërat që ne i urdhron të Allahu. Rruga e drejt, drejtësia, ihsani e mira, dhe e treta akrabave të ndihmojmë të afërmve. Dhe tre gjëra që na ndalon të Allahu ishin, wajenha anil fahsha i, fahsha, flicira, pun të këqia. Wel mun keri, mun kerë do thëtë gjdo gja që e ka ndalu Allahu, rakia, droga, gëjbeti, agjuzlëku, wel bëgji dhe që thamë kundërshtimi, kundërvënja ndaj autoritetit, gjali ndaj babës, se autoritet në shtëpi është baba. Po nana nuk është. A është nana së është? Si të themi tash? Është edhe nana. Si jo, ama deri dikund është. Ama baba dhe vendose kur dhe hajtë mëngjesin shpi. Ani? Baba dhe vendose ku dhe shkohet për shembul darsëm, a dhe shkohet të kjo darsëm, a dhe shkohet të kjo darsëm. Po me vendos baba shkohet me një darsëm banket që buat, nuk vlen ai autoritetet. La ta te li makhlukin fi masjet il khalik, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk duhet të ndjysh një krijes aty, e nëpse është ai autoritet, aty ku shkelet urdhri Allahut. Nese, do me thanë, gruja e ka autoritet burin, gjali e ka babën, kuedi, kushi e ka drejtorin e vetë. Ne krejt e kemi shtetin, dumë, zdume, kemi autoritet gjemat, shteti ka thanë semafor të kush dëndalesh, posu ndale, bëjsh kaos, që këtu hynë në bëgji. Tamam. Ama ku? Derisa nuk shkelet urdhri Allahut, ta shteti me tha nuk do mbajni shamia, po fatalisht shteti në kush i jeta ja, po fundi marr çantën, hiki hijret. Nici e kanë bëu gjyshit ton, pse ka 10 milion shqiptar në Turki.
Tamam. Allah i tabi më nas provoj, ama me ardhere deri aty gjendja, besoj se për ta shpëtu dinin. Shkojmë. Mirë. Begë e kuptuma, po, ndaj autoritetit, t'jesh rebel. Mirë po thot Fakhrul Razi, për t'i kuptu këto tre ndalesa pse i na ka falë Allahu, sa po njeri dhe njerë kërkon dhe një sqarim logik. Pse be Allah i na i ndalë këto? Pse? Pse ka nevoj njeri ta dije se zinajt, e mi që fuhshijatet janë punë të këqia, ajo qetëra, qka tha me dyta, ndalesa ka edhe bëgi kunder autoritetit. Pse? Thot duhet të adirë se Allah Ta'ala më brendin e njerit ka vëndu 4 fuqi, që këto 4 morat i dim gjemat. 4 fuqi kemi më brenda. Dush, zdush, i ke ato. Nusën i mohojmë këto. E para, thot, e shehvanie el behimie. Një fuqi shtazarake, ama me epshe dhe atë. Epsht shtazarak kemi. Krete kemi atë. Çka është kjo? Kjo thot çdo herë njerin brenda të tërheq nga lezetet. Po ne kafshët e kanë këtë. Para mendoje tash ku e dini një kafsh shtëpia, kjo çka ka? Lopa për shembull. Çit janë i bar ma bajate, ne çit janë mataze. Dy herë dhe e marrë, erdhë shkojtë e marrë mataze apo. Një cin ne apo. Shkojtë te restorani më i mirë të hash apo. Aty ku shet bajat ose ku s'dish çfarë mishi përdoren, nuk shkojsh apo. Thjesht, nuk e them këtë se është gjuna kjo, ani. Këtë natyrën ta ka fal kshu Allahu xhelle xhelal. Mirë, po kjo të tërheq dënjer edhe ka. Ato të këqijat, se për ne quhet zinaja haram. A keni pa dëni qen ta marrë mecën në të vinë xhamit, bëjnë një qah. Jo. Ato kut mbrin. Shumohen apo. Se për ato nuk ka gjuna, nuk ka shu koncepti haram halal për ato. Turp. Ama ne jemi njerës. Ama shif në djenjën e njët që ka e ka një qenë për një mecë. Më falë një shprejt, ashtë ato i mora shembu. Se i shofim ma shpesh uzna dhe apo. E tash kemi fillu edhe njerëzit që ashtu t'i shofim. A, do me thanë. A i epshi shtazarak i aktivizohet. E në ki së ne ka eduku, së ne ka kontrolu. E në shif e qonë deri aty. Për qatë të që kjo e para, po jenë ha anil fahshai. Sefte që këtë ta ka falë Allahu dhe kjo për erdhët qoje. Njerë dhët thire si kur këshuarin që si thashtë ka ma tazja, ma rahat, kretë jetën dhe ta thure për që këtë barkë, për gjepat të imbushisht, njetë me si kafshët, njetë si kafshët, rupë të. Qëfar ka uze kanë kafshët, fa qëlimi kanë njetë, të ushqenë, tanë, të pinë, fa një shprej të abenë në atë qëtërën e në të flenë. Ama sot 90% edhe njerëzve që këshu jetën, për fatë keqë. E në që këtë e quin arritje, Zotin, në qatë bashkë gje e folqim, sidomos të shqiptarët. Ta martoj e gjallin, që? Ta martoj e gjallin, që boj e shpijën, e në sos i detyrën, farë detyrën, nuk u sos, hala shkala e parë, bile nuk është, oh, Hazreti Aliu, kur martu me Hazreti Fatimen, radiallahu anhu, ha, atë dit e i natën e Gjerdekut, pejgamberi a.s. mërte dera e shpijës në namazin e Sabahu, tak, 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 tak. A jeni zgju, Hazreti Aliu pak i jermë, gjemat Hazreti Ali është, ama njerë edhe i jermë, u zgju, shru, tha mirë, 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 dhe e falim, hajtë. Apo, tash, e në buri e do në gruën, e në gruën e do në buri, në më kur zgjuën, në ma sabajt dhe njerë, hape më më shurë, dhe një 10 minutave dhe zgjuën vetëm, e, mund t'ja këthish me t'keq. E në Hazreti Aliu pak i jermë, dhe e falim, hajtë. Pejgamberi selam, aman jarami. A, këto për ditën e parë, kështu, tak, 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 njën sa u qunë. Hazreti Ali, hajde një kush është Hazreti Ali, u gjema, kjo kalon, kjo mesele, 100% është e sakt, se kjo përdoret edhe në usul i fiqh. Është një teme e thella, ama që kjo ka ndodhë, Hazreti Ali u t'i ka ndodhë. Allahu Teala, Hazreti Ali u t'njeri hikën namazi i qindis, e ka zanë gjumë. Të tash Hazreti Ali unë e përmenëm dyer me gjumë, i qofshim fal, ja Rabbi, na bëj, shefa që Hazreti Ali unë, kerre me hullah, kerre me Allahu veçhehu, na bashkov në gjennet, Hazreti Ali është luani Allahot, të mirat e ati pa kufian. E ze gjumë i njerë, dhe i hiki qindia, kur zgjohet, ka thira kshami. Mërzitet shumë Hazreti Ali unë, rëldi Allahu ta'ala anhu, dhe thot, ja Rabbi, ja qëfar nazi, thunë kësaj turqe, ja qëfar afërsie ka pas me Allahun Teala.
Ja sa ftyr ka pas ndaj Allahu Teala. Ja Rabbi, seftem hiki i qindia. T'lutem kthej diellin mbas ta fali qindin. E ne kthej diellin mbas e fali qindin. Kët besoj mos e beso. Kjo ka ndodh. Që kjo është Hazreti Aliu. Se kur thash Hazreti Aliu t'i karak të edera pejgamberes, na ma i jermë, pa vedia ashtu është përgjitja, më nash keç kuptojmë, sigur s'ka dash t'falet. E kishim fjallën, se e martove gjenë nuk usos puna, apo, tek aty fillon, se jem bikqyrës, je udheqës, ke adël, Allah të urdhron, t'jesh i drejt, të urdhrish pun të mira. Kjo e para, që ato ndjenjat epshin, shtazarak, po se edukove, e do të qojë për e te, kje qedë të hupe edhe turpin, dhe një ci kafshët, si pa turp, se edhe se kanë atë ndjenj, i bëjnë që këto punët, që shumohen mes rrugës sen, që ashtu dëshëndrojnë edhe njerëzit nëse nuk e edukojnë këtë ndjenj, këtë fëtrat që ua ka falë Allah. E dyta, el kuvetul gadabije e subuije, kuveti i mlefit, i nervozës, apo i, si të themi, kur kje shumë aspirata për këtë jetë, ama e në këto t'i kjerë si kafshët e egra, subuije. E në këtë e kemi mbrenda. Kjo e pare ishte kafshë të pia, ka lop, ka, në një qenë, i but. A kjo e dyta, kafshë edhe atë e egrë, e në ta kishë mlefin e asaj, apo? A keni pa dhe një luan kështu me të but, ta ka që, të këtë, kada, kada, apo, e shpartalon, kur e kapën zebrën, apo? Edhe ndo njerës bojnë që ashtu, e stakfurla, për t'i arrit qëllimet e veta në jetë, unë gjendje dhe të t'haje për zgjalli. E thot, për që kjo në gjendje, ku të qonë? Ajo e para në qonë të nga ratle, nga më e mira në qojtë e deri në pa turp, shkojmë deri në zina. Për qatë thoshtë Allahu, fahsha, u e nha anil fahsha. E dyta, munker nga haramet. E qka janë ato? Kjo në gjendje, zakonisht njerin e qonë për t'i arrit qëllimet e veta t'i bëje zararat i qetrit. Njëci sistemi kafshve të egra. Ashtu është ligje aty në Allah, ashtu va ka falja, po, kush o ma i fort, a i mbjeton. Luani ma i fort, mos i dale para një bufalo e hanë për zgjali. Ma të ato s'ka gjyna, ashtu është sistemi. A te ti që të bëhesh kuedi kryetar dikundin nuk duhet të shojsh dikësi bufalo e në të hash. E kuptojmë apo krahasim, shumë dersi bukur, Fakhru Razi, rahmetullahi alej. Kuveti i tretë që e ka njeriu brenda dhe duhet, që këtu duhet me pas shumë kujdes, është el wehmije e shejtanije. Ka një kuvet për të pranu cytje të shejtanit. I pranojmë në ashtu kapacitet kemi, një që para me ndoni që një kompjuter të kese një vend për USB, apo? Ama ato virusat e USB-sat e mund të hynë edhe të kompjuteri. A mes e patat, as USB-as hynë, as virusat nuk hynë, raj ratë. A materi e pentium nish, këtë e këtë kompjuter. E këto këtë e këtë kompjuterat janë kafshët. Allahu Teala nuk u ka dhanë cytje shejtani. E një shejtani, as një hajvani nuk i ka shku t'ja për vezvese. Shkum bajtë këtë për këtë e këtë. Jo, ashtu e ka natyrën, ashtu Allah i ka kriju zinxhiri, apo në biologi e kishim pa, apo kuj, a e hanë këtë, ki e hanat. E kush va jep këtë ndjenë kafshve? Instik që i themi, Allahu Gjelle Gjelaluhu. Mos këthemi që e ta jo tema, a duhet falen namazi kaza, a jo mbet, me të shtun me zlis, mbeten e me lajqet e njunat, ani. Ndo shta dhe kish linde një kesh kuptim për një internet, për qatë ka dhe një hikmeten aty, që ndodhi. Po kjo, qytjet e shejtanit, ku të të qojnë, zotin arru, ku nuk të qojnë, në gjennem të qojnë, ku të të qojnë. Mirë po, cila është më e theksumja? Si gjuna, ku të qonë ma tepër, nga qka në ndalët e te treta Allahu Gjelle Gjelalu, nga bëgji, nga t'i kundërvijemi autoritetit. E që këtu shejtani me që ato cytje nuk donë absolutisht mbrenda ti të ngjesh dhe një autoritet në bitu. Qofte në Allah, qofte në pejgamber, qofte hoqë, zate nuk diskutohet, as bap, as nan, nuk donë gjoje. Dhe keni papo, urdhrat zakonisht janë shumë të hidhura, pa se di unë e di më mërë se të i drita të ndjenja aktivizohen. Kusht të aktivizohen? Si krim Allah, ti kryon, mirë po, qatë kapacitet që mund t'i pranojsh, i receptojsh ato, thuja emnin, vesvese cytjet e shejtanit. Dhe kjo thot të shpije zakonisht, isti'la alen nas, për e ti ta shojsh vetën më të nalë se qerët, për e dush ti të jesh në krye të njerëzve, në qendër të vëmendjes, dalish para qerve, vetëm ti të folish,
Keni pa, po, njeri që si din këto, ma pas dëdi edhe mes njerë dhe si cilet. Hasret, shkojsh dikun të piqesh, e, la, si ta mare të creva, njeri gjysore, flet, ai nuk leas një fjal të thushe. Po nuk më kam bet mu hatri, se unësën e thasht një fjal. A ma mërziten e në qeret, apo, fundi fundi ka marë, thunet, ngushlohem me këtë njeri që i ka vdek, i afërmi. Ai pla pla, qofte në hoq, ai nuk folet qatë shumë, o gjemat. Gjdo kund ka një karar, ve, një dy fjalë thuj, e në lene pa ka të ambient qetsohet, krejt të shikojnë pat, nëse i ka vdek gjyshi 98 vjetë, pe kashtu ambienti nuk bojt, ati bojt mua bet, sa pare kjo, sa pare, ajo e more vesh gjika ndo, a më dënjeri ka vdek shumë i afërm, e ndush të ndjeshat dhimbje, pak t'ja lesysh, apo të syta i lau, si ta mare, fjallon, pejgamberi, e në ati i kam vdek fëmit, pare. Kite dim se i kam vdek, pak hesht një 2 minuta, hesht pisyve pak t'ja lezoj me dhimbje njerit, kur dhe qaj e naj qajshen e ti, bla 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 bla, ma ka dal pak, krejt pej cytjeve të shejtanit. Shife, në aspekt islamit vjen kjo, gjuma, me dhjet gjuma janë e ku jetojmë, apo? Dita e gjumasë të është ditë pune, mo. Se ne mbajsh t'i hutben sa të teke ty me ato cytje për mbrenda ta mbajsh 45 minuta. Se vërdal të qojnë të t'kanë të si shoqë, qojnë si kolegë, qojnë vërdal ato poshtë ty. E tash kjo se e din se ato e qojnë vërdal për i natit, e ne pak ma shumë dhe e s'gjas. Po ti, kuj ti shërbesh o vla? A ka arosha i a ka unë? Ka ku shë jetë? Po shejtani të cytë, këshu që vaftofish alama te për ende, qatë gjuma që e ka njeri mos e falë. Mirë. Që kjo është qëlimi? Pse Allahu Teala në ndalon nga bëgji, do më thënë një autoritet. Nëse ka, atë mos e kundër të urdhron, Allahu, s'ka ti kundër vijesh. Pejgamberi, s'ka ti kundër vijesh. Baba, si thamë mamën klapa, gjersa nuk kundështohet me ligjin e Allahut, s'ka ti kundër vijesh. Hoxha, s'ka ti kundër vijesh. E kështu me radh, e kështu me radh. Dhe thot në fund Fakhru Razi, shif sa bukur e përfundon, që kështu duhet jetë edepi, terbia e hoxhalarve. Thot që kjo është që e kupton të logjika ime, deri që këtu arriti mendja ime, që këto thash mund t'i thomune për këtë ajet, nëse i kam qëllu është nga Allahu, nëse kam gabu është nga une, vëmine shejtani, dhe nga shejtani, wallahu wa rasuluhu anhu beri ani, dhe Allahu dhe pejgamberi janë të pastër nga gabimet. Që, si duhet jetë një hoqë. E, që këtë e më fjallë të mu, që kjo është analiza jeme? Dirajet i thunë kësaj, tefsiru diraje i thunë kësaj. Shif, asë një hadith nuk e përmendi po thuaj, se vesh një e mora gjenalt, këto kret me ato përvojat e veta dhe me ditunit e veta, do me tha nevu iniciativën e vete, në tha që kjo do të thot në Kur'an. Ama, tha, mendimi jemë është kjo. Fakhruddin Errazi. E në një hadith e lezen dhe me lene Allahu të embarëm me gjlisin e parë. An ibn Omera, radhi Allahu ta'ala anhuma, gjali Hazreti Omerit të regon, thot e kam dëgju pejgamberin a.s. duke thënë, kullukum ra'in, gjithë ju jeni qoban. Do me thënë, bikqyres, udheqes, çdo kujt Allahu një funksion ja ka dhënë. Babës thënë për gjalë. Po vetë s'jon bëhë si martum, vetë jon beqat për veten. Për që ato fuqit brenda që i kishet. A, shife kam këty, tash mu kujtu një. Katër fuqit, më vesh trej kalzove. Ku e katër ta? Thotë Fakhru Razi, atë s'ka nevoj ta përmendim se nuk ka nevoj dhe ta bësh terbijat. Nga mëshira Allahut na ka falë dhe një cilësi mirë pa jo është pozitive. Aklije el melekije, me logik të pastër qëndosh, ti ngjajsh me lajqeve. Aty ngjajsh e kashve tegra, ama këtu me lajqeve ngjajsh. E këto çka të bëjnë këto ndjenja, kjo fuqi ku të qonë, nëse bësh dhe një gabim për aty në ndjenjave, të hash vitin. A, së më gjanë mu të bëj këtë. Musa ala para se me e bo, nëse e ke alamat fort atë logik të shëndosh, tu e bësh një esap, prit bon me e bo këtë, ja, së më gjanë, hala, hiq pa e bo, bile të të ndale ajo. Elhamdulillah, se për ndryshës dhe kishim asë një dalim nga kafshët e stakfirullah. Ende e shifshim si shumë normale. Ashtu më ka falë Allahu, a thujnë këto këshu? Në ato njyra njyrat. Ashtu në ka falë Zoti, thotë. Nuk të ka falë Zoti. Te këtë fuqin e katërt, e ke shujt, po vëlla, nuk e përdorish këtë. E ne mendojsh se Allahu ashtu të ka falë. Ama, a që ullët je, vëllaj, une se kom pa, asë një qenë të hype qenit, me cës i kanë hype. A këto në dërmjet viti? Stakfirullah, se tash më prishet me zhlisi, ama
Thënë du të tregoj argumenti se të kishtë qenë Allahu të të kryonte, dhe shifshim ashtu dhe një shembul edhe te kafshët. Ama me që s'ka te kafshët ashtu dhe një shembul, ama këto ashtë poshtër. Ja, palojnë dhe një ilash dhe një hajvanit, shu përinat, adin, ne, që, ka, ne, këshu. Shu din gjaj hajvanit, adin, o, vla, njeri, Allahu njerit ka falë tybe. Vlera ka atjesht njerive, duhet të arrujsh ku finin të. Nese, ve kullukum mes ullun anë rajjeti hi dhe gjith ju jeni të përgjegjës dhe jevni logari për ata që i keni në kontrol. El imamu, imami, qofti gjamis, qofti shtetit, sultani, mes ullun anë rajjeti hi, jep logari për milletin e vetë. Ve rajullu buri rajn fi ehlihi dhe jep logari për familjen e vete. E në kur them dhe jep logari po se po, plus edhe ka përgjeci në këtë dynja dhe dhe jape logari. El mer etu gruja, ta shofim që, me këtë hadith e kuptojmë pozitën si pas islamit, burit edhe gruas. El mer etu rajetun fi bejti zeugjiha. Ajo është kralica, ajo është shefica e shpis burit. Dhe mes ullet unë në rajetia, ajo dhe përgjit për punët e shpis më brenda. Gjali, as drua, as vrat, ajo dhe përgjit, unë isha në punë. Më thanë, ti dhe rrit isha të fmi. Ti dhe mbi këtyre është për atë fmi. Ti dhe ush që isha të fmi, fundi, fundi. Vel khadim, hizmeqari, se edini ma para ka pas edhe sistem hizmeqarësh, rajnë fi mali se jidihi, ajo është përgjit për atë malin e pronarit të vetë, sot puntori. Ne kishim një haqin, muha labo për rahmet, puntorit vetë i dhoshtë izmeqar, o izmeqar, e së të ka. E që ndoshtë e për këti hadithi e ka. Puntori është përgjegjes për malin e pundhënsit, në më thanë, punë është në zyrë, ai kompjuter nuk është joti, këzdisesh tastaturës të një salisho, se se ke blitej. Ose në shkollë, kësë disesh, bankës, bau, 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 qajt, bankë kanë gjysë, ka dalë, ola, ka dalë, se ti duesh të të kaldush, edhe shembul njera, apo, para në zanzëve, e në mos të dominojnë këto fuqit e para, apo, si dë një arusht, ti dukesh në zanzëve, se edhe ne kemi qenë zanës, edhe fmit e sotit janë zanës, me rakje kanë, të në gjesin dhe një lagap, dhe ti përngjasojnë me kafshët arsimtarë dhe profesorët. Nuk është mirë, gjynash, se e kja autoritet. A me na i mu e sel dhe punën, ti në gjajsh si dhe një mahluk, apo? E ne pitë si një, si shpite, ka arush, i thot, pitë bull, i thot. Tigër. Tigër. Uki, vaktin ton kishte një gjithë, thushim, urejth. Estaghfirullah, Allah i na falta, apo? A me edhe ato mu e sel, nëse fëmija qatë e preta, apo? Ve kullukum rajin ve mes ullun anë rajjeti. Gjdo njeri, pavarësisht qëfar punë e banë, pavarësisht qëfar pozitë e ka. Për ata që i ka nën kontrol, është për gjegjës dhe djape logari. E por, pse na vëjmë kjo tema? E me që jemi për gjegjës, atër duhet kemi kujdes, jemi të drejt me ata, ti urdhërim për të mirë ata, dhe të ndihmojmë të afërmve, tikim nga të këqijat, munkerat, vel, bëgi i kuptun të mirë. Me lene Allahu të mbarojmë këtë mezhlis të parë, themi këtu. Faleminderit që erdhët. Inshallah, më e dim, këtu dim bajmë derset, nëse s'del dhe një penges. E lusë Allahun, njetet e pastrat në ruje, e në që këtë e kisha për qëllim njetë të thomë, bëgi, mos kundër vjemi për kote kote, gjamia është tu renovu, dhe njetet janë të pastra, mundësit janë qatë sa janë, ama fundi ka njerëz që do japin llogari, ka njerëz që përgjigjen për atë. Kur gjojni muhabete pin offside, pin Facebook, pin kafe, nuk duhet të japim shumë e shumë apo mundësi shumë e shumë në të flasin. Ka njerëz me ka, 4 hoxhallar janë punësu, 9 odbora ka, 7000 veta xhemat ka, kcen prem presh mbaf që dikush shkruan koment që fundi, e ne femën shkruun, që sot në më kalëzoj njani, një femën ka shkruun, ku edhin politikë që ka qemba, që ka tjesë e ne jese ku më intereson mu. E, shifit i reguloj punët tuja, pse përzjeni në gjami, a është prish minarja historike 600 vjeqare, jo, që ka ti intereson ty, kush jeti, këtu ka hoxalar, këtu ka odbor, këshil gjamis, erdh eksperti, emati, tha kjo nuk më banë,
Kjo dhe elan e di kësa katë, dëvdis një ndër minare, thas dronja minare, dhe usos puna eksperti e tha këtë. Shembul konkret për minare. Mund gjeni mua bete pa lidhje, ani mos, lam, hapsira për këto. Cilës kafsh që ja për njajmë këtë? Pës, kush bon? Dhe një dhelpa, në. Një dhelpa nëse dhe një hien, aman ju lutem. Ani, njerëzit zaten me njetë pastët, dhe kush ka kontribut, dinjane e pares, dhe kush dinjane lodhje se je pa aty. E ne ti pin kafe as një dinar, as një minut nuk e kontribu. E ne tja prishish njerëzve disponimin, publikisht në për Facebook, shkruish, pa ne hoq me qenë turp të dvije. Mbarë është, buri math. Nëse jemi sinqerë, dhe vim katër sy dhe flasim, kjo zbon. E binde mirë, nuk e binde, s'kemi qka të bëjmë tash. Nuk sosem bune, hesapet nuk qërojnë Facebook. Si agjuzem, barja madhe. Për qatë, mirë që qëlloj kjo ders, edhin, kur ka njerës që t'japin logari fundi, mu qka m'intereson. Dhe unë t'a shof logarin të me në akiret qka dhe. Thjeshtë, mirë, kjo t'a dini, edhin dhe n'gjeni mua bete, se n't'kemi. Qarta do pun, ila sharafin nebi, wa alihi, wa ashabi, wa me shaykhna kafetan, wa alhamdulillahi, rabbil alemin, al-fatiha, Allahumma salli ala.